Pavarësisht debateve dhe kundërshtimeve të mjekëve të ish spitalit ushtarak, qendra kombëtare e traumës do të rikthehet në varësinë e Ministrisë të Mbrojtjes, me një urdhër të brendshëm nga kryeministri Edi Rama. Tashmë është vendosur që ky spital dhe pjesa administrative e tij të kalojë sërish ushtrisë. Pavarësisht debateve dhe kundërshtive të mjekëve të ish spitalit ushtarak, qendra kombëtare e traumës do të rikthehet në varësinë e Ministrisë së Mbrojtjes. Në një urdhër të brendshëm të kryeministrit Edi Rama, tashmë është vendosur që ky spital dhe pjesa administrative e tij të kalojë sërish ushtrisë. Duke mos dhënë shumë sqarime për vendimin, ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj la të kuptohet se varësia e re e spitalit nuk do të sjellë asnjë ndryshim për pacientët. Ajo çfarë filloi të ndërtohet sot është një godinë administrative. Aty s'do të ketë as pacient, as mjek, në kuptimin e shërbimit shëndetësor. Aty do të ketë sigurisht mjek, të cilët do të jenë punonjës të qendrës së komandës dhe të kontrollit, që do të marrin në bazë sistemit unik të emergjencës, që do të bëjnë në bisedën telefonike, nëse mund të shprehem, triazhin e parë për përcaktuar kodin e emergjencës dhe thjesht do të urdhërojnë autoambulancën që të niset për në vendngjarje. Pra atje kemi institucionin administrativ që drejton komandën dhe kontrollin e gjithë emergjencës mjekësore në Shqipëri. Nuk kalon varësi, janë dy gjëra të ndryshme. Qendra kombëtare është ajo çfarë ndodh me autoambulancat. Çdo traumë në Shqipëri do të vijë në këtë spital. Do të vazhdojë të vijë në këtë spital. Ndërkohë, qeveria ka financuar rreth 85 milion lek për krijimin e shërbimit kombëtar të urgjencës. Godina e re po ndërtohet pranë spitalit ushtarak. Gjatë inspektimit të punimeve, ministri i Shëndetësisë tha se ky investim synon të rrisë kontrollin dhe cilësinë në shërbim të urgjencës. Shërbimi kombëtar i urgjencës do të vijë në funksion pas një viti e gjysmë.